Në nder të 62 vjetorit të themelimit të shkollës normale Zënel Hajdini në Ferizaj u organizua tribun. Në këtë tribun morën pjesë mësimdhënës të asoj kohe dhe gjeneratat që dolën nga kjo shkollë. Jusuf Musa, profesori asoj shkolle dhe organizatori tribunës në emër të klubit të intelektualve për shëndeti pjesëmarrësit. Me qësën shkollat e para mungoni mësusit e kualifikuar, shkollat normale u kujdesi dhe për këtë halk të arsimimit e edukimit, duke hapër në gjion e vetë edhe shkollën dy vjeçare për rikualifikimin e pashkëputjen nga puna. Hanum Shah e Sopi Ilazi, normalistin nga gjenerata e parë dhe profesor dr. Ismail Hasani, ish nxënës i normales, treguan për përvojën që fituan gjatë mësimit në këtë shkollë. Pasi kry maturë, ishte merita e drejtorit që kemi sot të në mesin tonë, që neve vojzave në qoj në përfshatra dyja të punojmë praktikë. Edhe në atë ko e boni me thonë bum për fshatarët e komunës Ferizaj, edhe për qdo vit ajo të radit vazhdoj, edhe shtohi e numri i vojzave për qdo vit edhe për qdo vit. Nuk mund tjetë njerë indiferent kur flitet për dimensionin kulturor të normalës Ferizaj, e të mos vëmë spikon edhe angazhimin e profesorëve të nderuar të cilët nuk mjaftoheshin vetëm me sakrificën e mësimdhënësit që ishin detyruar paralelisht me mësimdhënësit e nacionalitetit tjetër, të rrëpoteshin edhe me mbështetjen tonë, angazhimin tonë, si nxënës si tri që krahas angazhimeve në mësimdhënje dhe mësimdhënje të merrin pjesë edhe në aktivitetet të ndryshme në jetën kulturore. Shkolla normale kishte kuadro nga të gjitha trevat shqiptare. Në fund të tribunës performoi grupi muzikor Nostalgjikët.